jam këtu i bashkohen protestës së thirrur nga banorët, fermerët dhe biznesmenët e kësaj zone. I mbështes dhe solidarizohen me kërkesat e tyre. Kërkesë që ato kërkojnë kjo rrugë koncesion që po ndërtohet shken të gjithë interesat e tyre banorëve. Biznese, fermerëve me qindra hektar tokë që ndërpritet nga kjo rrugë dhe nuk ka rrugë dytësore, dhe ajo që është më kryesore është rruga segmenti Thuman Fushkruj, e cila bllokohet kur shumë biznese, duke filluar nga Thumana deri në Kamz, janë me qindra e qindra biznese. Arroganca dhe e këtyre ndërtuesve, oligarkëve, sot ka arrit në kufit e lashtashme. Nuk mund të lejohet ky popull pa i dhënë një shpjegim, pa i dhënë një shpjegim se si do të procedohet në këtë rrugë. Kështu që i bëj thirrje të gjithë banorëve dhe fermerëve dhe bizneseve, ne do jemi mbështetje, protestat të përshkallëzohen jo vetëm këtu në Thuman, në rreth rrotullimit të Thuman, por në gjitha fshatrat e kësaj zone, duke filluar nga Thumana deri në Rrinas. Përshëndetje, kryetari i partisë Dega Kryi. Siç e shikoni ju, ky segment rrugor që është Thuman Kashar ka bllokuar me qindra banor në aksin e Thuman Kashar për të vetmen një hyrje dalje që kërkojnë banorët. Një hyrje dalje që është shumë e drejtë për banorët, të izolohen banorët e Thumanës, të Fushkruës, Kruës, Niklës, Bubçit, gjitha zonat. Kjo është e padrejtë. I bëjmë thirrje kryeministit Edi Rama të marrë masat me njëshme, të hapi rrugën e banorëve. Banorët e kësaj zone nuk po i kërkojnë punësim. Ky jo vetëm që s'po i kërkojnë punësim, por ky po jo amyll gjitha bizneset. Po izolon gjithë zonën e Fushkruës, Kruës dhe Niklës. Protestuesit janë qendrestarë dhe do të jenë qendrestarë deri në zgjidhjen e tyre. Ne si Parti Demokratike do të jemi mbështetje sa herë të na kërkojnë banorët e kësaj zone.